Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, salavat ve selam et peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Një fenomen të cilin e hasin në shumë raste, tash dje që ndodhi shpërthimin në Beirut të Libanit, i ndëgjonim njerëz duke të thonë Allahu Akbar, Allahu është më i madhi. Brohorisnin emrin e Allahut. Për shkak të situatës së vështirë, për shkak të shqetësimit të madh, për shkak të asaj që ndodhi e pa paramendume, do thot një trishtim shumë i madh. Analistët thonë se shpërthimi që ndodhi në Beirut ishte e ngjashme një bombë të vogël atomike. Do thot në ato momente gjithë ne kemi pa videot dhe kemi ndëgjuar duke thënë Allahu Akbar, Allahu Akbar. Këtë e përshkuan Allahu subhanahu wa taala në surën Nahl, ajeti 53 dhe 54, do thot këtë realitet në cilën gjinde njerëzit. Thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Të gjitha dhuntit që i keni, dijeni se janë prej Allahut. Thumma idha massakum ud-durru fa ilayhi taj'arun, e pastaj kur ju kaplon e keqja, atij i drejtoheni me lutje. Atë e luteni, atë e përmendni, atë e madhroni. Thumma idha kashafa ad-durru ankum, e pastaj kur Allahu e largon të keqen për ju, idha fariqukum minkum bi rabbihim yushrikun, një grup e juve Zotit i bëjnë shirk, idhujtari. Kështu janë njerëzit. Kur janë në zor e përmendin Zotin. Kur janë në rahati, harojnë se këto të mira i kanë pijë Zotit. Edhe andaj kur je në zor, ta përmendesh Allahun, do thot është gjë e madhe dhe mirë, por se më e madhe se kjo është që ta kujtojmë Allahun në bollok. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu në Sunen e Imam Tirmidhiut, thot ta'arraf ila Allahi fi rakha ya'rifuka fi shidda. Njef Allahun në bollok, që të njef Allahu kur je në vështirësi. Se në vështirësi dashëm apo nuk dashëm, do thot qenia jon, vetja jon, e din se s'ka strehim te as kush tjetër veç Allahut. Wala malja wala manja minka ila ilek. Nuk ka strehim as vetëm për te përveç se te ti. Dhe për këtë çan këto momente të vështira njerëzit e dinë se as kush s'mund të më ndihmu veç Zotit. Edhe përmendim atë dhe atij i lutemi. Por kur kalon e keqja, kur vjen rahatia, kur stabilizohet gjendja, kur kalon vështirësia, atëherë Allahun e harrojmë. Atëherë do thot Allahun e injorojmë. Atëherë urdhat e tij i shkelim, kufit i tejkalojmë. Andaj kërkesa është që ta njohim Allahun në bollok. Ta kujtojmë Allahun kur Allahu na jep të mirë, na jep dhunti, na jep rahati, na jep shëndet, na jep pasuri, na jep pushtet, na jep famë, na jep të na të mirët. Atëherë ta kujtojmë Allahun. Që pastaj në momentin kur na sfron Allahu na jemi stabil, që jemi të qetë, jemi të sigurt, dhe normalisht edhe aty edhe atë do ta përmendim Allahun për tani me të drejtë, sepse kemi përmendur Allahun në bollok. Ta ne përmendim edhe në vështirësi dhe normalisht Allahu ka me na shiku me sy të veçantë. Andaj, ta përmendim Allahun vazhdimisht, ta madhrojmë Allahun vazhdimisht, ta kujtojmë atë vazhdimisht, nëse duam që ajt na kujton neve, na përmend neve dhe të na ruan neve. Te puna e përmendjes Allahu dhul xhelal, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se Allahu i madhshëm ka thonë, kush më përmend mua në veten e tij, unë e përmend në veten time. Kush më përmend mua në publik, unë e përmend atë në publik më të mirë se ai që më ka përmend ai. Andaj, përmendja Allahut, njohja Allahut, kujtimi Allahut është adhurim shumë i madh, i cili detyrimisht neve na bën të vendosen rrugën e Zotit dhe të kemi frikë dhe dashuri dhe madhrim për Allahun subhanahu teala, që pastaj edhe momentet e vështira i kalojmë shumë më të qetë, shumë më të sigurt, shumë më stabil dhe nuk bëjmë veprime të cilat mund ta përkeqësojnë gjendjen edhe më tepër. Andaj tekbirat Allahu Akbar në vështirësi duhet na shoqërojnë edhe subhanallahu alhamdulillah në bollok dhe në mirësi. Ta falenderojmë Allahun, ta madhrojmë atë dhe të jemi mirënjohës ndaj tij në të gjitha rastet dhe situatat. Kështu është puna e besimtarit. E adhuron Allahun të gjitha gjendjet, edhe kur është mirë, edhe kur është keq. Dhe brohorit me madhim të Allahut, edhe kur është mirë, edhe kur është keq. Dhe brohorit me frenim të Allahut, edhe kur është mirë, edhe kur është keq. Edhe kështu besimtari do thotë e përjeton adhurimin e tij, në shtrimin e tij karşı Zotit, lidhjen e tij të veçantë me Allahun krijuesin e tij në mënyrë perfekte. Allahu na bëftë thellë. Zotë shpëlbim. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.